رسول الله حبيب الله رسول الله حبيب الله رسول الله لغيرك ما مددت يدا وغيرك لا يفيض لنا وليس يضيق باؤك بي فكيف ترد من قصدا إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار لاست ندرشم ساند واجدوين me ligjëratën e dit pas haxhit do të vazhdojnë në bidhni Allah Teala me hadithin e 17 prej 40 hadithe të Imam Nawawiut Këtë hadith Allah së të ndërshëm transmeton an Ebi Ja'la Shaddad ibn Aws radhiyallahu anhu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam قال إن الله كتب الإحسان على كل شيء فإذا قتلتم فأحسنوا قتلة فإذا ذبحتم فأحسنوا الذبحة وليحد أحدكم شفرته وليريح ذبيحته كت حديث الله استندرشم كت رسمتون كي صحابي أبو يعلى شداد بن أوس قابل أمير عليه الصلاة والسلام ذثت سالله سبحانه وتعالى Allah subhanahu wa ta'ala e ka bo obligim mirësin në çdo send. Allah subhanahu wa ta'ala e ka bo obligim mirësin në çdo send. Thot kur të mitni, mitni me mirësi. Kur të therni, therni në me mirësi. Dhe thot, pejgamberi alayhi salatu wa salam në tregon dhe në mëson, dhe le të sprehje thikën e ti apo mjeti që të ta prese për shkak që ta rahatoje sakrificën e saj dhe thot atë që e thejar kështu në mëson për nga meri sallallahu aleyhi wasallam ki sahabi Allah së të ndërshëm është prej sahabeve të ansarve i cili ka prezentu në luftën e Bedrit radhiyallahu anhu është një prej pesmarësve të Bedrit është gjali vllajt Hasan bin Thabitit. Për këtë sahabi, thot Abu Darda, radhiyallahu anhu, që këti ju ka dhonë dituria dhe urtësia. Dituri dhe urtësi. Këtë sahabi, është që është dalu me diçka të çuditshme, që rallë njerëzive që kanë dituri, ju jipët edhe butësi. Këti sahabiut, aja ka të bu Allah subhanahu wa ta'ala, diturin dhe butësin. Butësia dëpërton në çdo sen, kurse ashpërsia, shumë rastet dështon. A ke patë për mashinën ato majstorë që ka ponojnë, kur dënë me shpunë në sen. Kur dënë me zarë, e pëkutin atë burgin. A më nëse mundon nga dalë, nga dalë, arrinë në qashë. A nëse jopën zarë, ku s'ka nevoj, atëra e pëkutër. E këti është dhonë, Allah së të ndërshëm, butësia dhe dituria. Po ashtu ki sahabi është dalu prej ansarve me disa ende. Me di qëshë, me di cilësi. është dalu se u konë i qartë kur ka folë. Kur ka folë, është konë shumë i qartë. Edhe kur është i dhru, e kanë bajtë vetën. E problem kur për i dhënof, në rujnë a zotë, për dalë në pi kontrole. Pastaj, thrasmi që praktikojmë sunetin e pejgamberit alayhi salatu wa salam. Ki sahabi, Allah së të ndërshëm,
e ka adhuruar Allahun subhanahu wa taala për shkak se është frikë prej zjarmit të xhehenemit dhe ka çu dhe ka fal namaz deri në mëngjes, o kon që e ka adhuruar Allahun subhanahu wa taala shumë. Ki sahabi ka shkuar në Kuds, atje ka jetu dhe atje do thotë ja ka dërzuar shpirtin Allahut subhanahu wa taala. Pashtu ki sahabi do thotë ju ka gjithmonë ka porosi që ka thonë që të bëni prej bijve të ahiretit, mos bëni prej bijve të dunjas. Dhe në vitin 58 të hijretit ka ndrujet, kurse ki sahabi ka pas 75 vite kur i ka ardhur e xheli i tij. Kur i ka ardhur e xheli i tij dhe ka thonë një fjalë Allahs të ndershëm para se me ia dërzuar shpirtin Allahut subhanahu wa taala dhe ka thonë më shumë që frigna unë për këtë umat, frigna si e fatësia. Dhe të shfrikë si e fatësis, se shumë rast të rujna zot nuk bon për Allahun subhanë wa ta'ala, po bon për njerëzit, rujna zot, për këtë të rujët si cilë i prej nash, mbretësinën e vetë, kur t'i bën vepra, t'i bën për Allahun subhanë wa ta'ala, mos t'i bon që njerëzit t'a luftrojnë, apo njerëzit i thonë kush ke ki, apo dash të njerëzit me numbër, të Allahun subhanë wa ta'ala nuk vlen numbri, të Allahu subhanahu wa ta'ala nuk vlen statistika, të Allahu subhanahu wa ta'ala vlen faliteti Allahs të ndarshëm. Ju e dini se ka pejgamber që do dalë para Allahit subhanahu wa ta'ala me një xhamat. Para mendoni, s'tash ai do thot nuk është mirë, por të Allahu subhanahu wa ta'ala Allahu ka lip prej nash falitet, ka lip që mbrëmësina jon të jetë e pastër edhe të jetë për Allahu subhanahu wa ta'ala. Kjo është që si cili prej nesh të mendon se ki sahabi në momentin e vdekjes që ka kërku, qëkër deti ka pas? Ka pas derti që vepra tona mos të bon për njerëzit dhe a këton me na luftru njerëzit. Kjo, kur të bojmë një pun, të bojna që Allah subhanahu wa ta'ala të jetë iknaqër. Nëse ndonë dhe shikojmë spjegimin e këti hadithit për nga merit alejhi salatu wa salam, Allah e së të ndarshëm, e pam që e vërtet që Allah subhanahu wa ta'ala ka bo obligim mirësin në çdo sapt. Këtë hadith për nga merit alejhi salatu wa salam në bën qartë do të thotë mëshirën Allahun subhanahu wa ta'ala për robët e vetë. Do të thotë se Allahun subhanahu wa ta'ala qëfar dini në ka dhonë të kesh rahmet mirësin në çdo për ma parasysh, në vepra mirësi, në fjalë mirësi, në njetet. Se ka njëri bën njet keq, kjo mirësia keqo me bo njët, me i bo diku i dam, ashtë e keqe. Në fjalë, ka njëri që e fol një fjalë të ndyta, po të rëndon me fjalë, kjo është e keqe. Në vepra, dhe thotë Allah subhanahu wa ta'ala në ka porosit që ne të bojmë mirë në vepra, në fjalë dhe njëtët tona. Dhe po ashtu të jenë të enëmbretësina jonë të jetë e pastër Allah së të ndërshëm në adhurimin tonë, kur qojna të adhurim Allah subhanahu wa ta'ala me mirësi. Kur të madhna me ndërtu në isen, me mirësi. Kur të gërkojmë, kur të cilëna me njerëzit, me pas mirësi. Kur të jena me kash, të kena mirësi. Kur të jena me bim, të kena mirësi. Kur të jena me gjonët të ngurta, të kemi mirësi. Allah në kërkojmë prej ti me adhuru Allah subhanahu wa ta'ala. E shtash, atë adhurimin a vetëm me e bon shkele shka? Ja. Por ta bësh ashtu si duhet. Kur të kesh punë me njerëzi, a duhet mos sjell mirë me njerëzit? A ke pa rron, ju ka rro, a kupton? Shkoni fol dikujt, si vllav jam, apo si zotri, mirë rahat, ato që thotë jam i bonësh ta rro këtë hazar? Vetëm ty ta ka kthy shpinën, kjo është mirësi? Dikush të mundot të tregon ti diçka, ti angazhosh me diçka tjetër, kjo nuk është mirësi. Do të kesh mirësi me njerëzit. Pashtu të kish mirësi edhe me kafshët. Që e qështë që në me kafshët mirësi? Po ndoshta unë e ti s'kam, unë e kam. Por, dhe thonë, ndoshta dikur s'ka. Amon që, dvje rasti për shemull ka katundar platë, si kur unë. Ke bakti, ke hajvanat, ke sen, jo të monish edhe kafshën të bësh azab. Për nga mire ale i sratë sram, ka ndalu edhe kafshës me dëmtu në kokë, me imshu në kokë kafshës. Ka ndalu për nga meri sallallahu alaihi wasallam mi mshu kafsh në kohë. Omar bin Abdulazizi, kur ka dëgju në Egjipt që i ngarkojnë devet shumë, i ka shkojnë atë gërvenatorit të vetë atje, ke kujdes bashkat kilogram e kini të ndalushme me
e ngarkue, kafshën, devën. A i sot këto civilizumit, e di që ishtojnë në thojza, këllëtan? Për shumë të bonë, bashkat që tonë s'ke e drejt të ngarkojsh? Ha? Kamioni. Për shumë, baj 5 vjetë zgudzon me hip në kërë. Shka shpajrë ta s'kur gjojnë, hi e kërë, vla, s'kur gjojnë iqë. E pra me ndo islami që shash, do tonë, t'ka urdhnu që edhe me kafshën mu s'jel mirë, edhe kafshës t'i bëjsh mirë. Për s'ta e dini rastin asaj gruës të cila Allahu ja ka folë ka konë zinaqare, me pare ka bo zina, edhe vetë pse ka pa atë shenjë që ka konë të cof, ka him bunar, e ka qitë kundrën e saj, pa ndufën e saj, ka mbush me ujë, e ka mbajt në gojën e saj, ka doli ka dhonë shenjë, të ujë ka qelë sytë shenjë, ka shpëtu. Allahu subhanahu wa taala ja ka falë. Ja ka falë gjinohat. Para me ndohë, me kafsh mëre, mirësi, do na e dini atë grunë tjetër në hadith vërtet që ka është, që e kam shenjë një matë së në dhonë, se kalon as me hongër prej, du tom, insekteve të tokës, pa as si ka dhonë me hongër, edhe ka cof, Allah e ka shtin zarmë gjehnemit. Për një matë, para me ndojni këto civilizumit, të modernizumit, shtetet e bashkuarët Amerikës e NATO e krejt, para me ndojni përshëm javen hambargo në Irakit, 2 milion fëmi vdesën prej hambargos. 2 milion fëmi. Për një matë, ka hinë gjehnem. Për një matë. Para me ndojni për që do 2 milion fëmi që i kanë vdekë. Qa punë e tyre? Subhanallah, do thotë, mirësi edhe me kafshët, po edhe me sendet e ngurta. Andë me sendet e ngurta. Kur ta bësh një send, bone vërë qish duhet, për nga meri a.s. në kam su, kur ta veprojsh një send, bone ashtu qish duhet se e donë Allah subhanahu wa ta'ala. Merë, unë ta prejsh këtë tavolinën, sa parë bënë, ajde be për tija, a ka lavë. Raj rahat be paparëta. Kur të ta beri të shmija, katastrofe ka bëhe. Hajtë se papari kjo s'ko shumë shumë, a fillat në cosët. Dhe thot, duhet kete mirësi në gjdo sen. Dhe thot, në gjdo sen, ta bëjsh si duhet. Kjo është e ngurt gjamia, ama nuk ka hije të lërë të papastër. Ashtë e ngurt janë murnat, ama nuk ka hije t'i lësh bariman nga të dvarën, ka një metre. Dhe thot, edhe cilës mirë, edhe me, sendet e ngurta. Pashtu Allah së të ndërshë njëri ju duhet për këti hadithit kuptohet që njëri ju duhet cilë mirë kur që jeti knaqët. Dven njoni thot, e di shka, të kanë pranun punë 500 euro, ti gjire ta njëre një shishe. Qo shisheve, ta ngrejnë e njo se kjo mirësia, kjo budalati, dhe do të zdi mu u gëzu edhe në rahatin knaci. Kur të vjen mirësi, qka të? Trapë sejsh dhe falemëndronë Allahun që të ka dhënë Allah subhanahu wa ta'ala. Kja është që i kërkot prej nash. Dhe të të mirësi, kur të vjen të mirat, lajme të mirë. Ti është rahati, me ditë që ishme, vjen një unit, a vjen një lajmë të mirë, e qëtë, e qarroz një qka, për jep një për qarop, apo një përpor, ne këto pleshtë të një kina zonë budal. Zdin be këta, edhe? A dhe plak e i ti kemë betë me mësumu. A mën kur ka arë diku që ka këzu në sen, plak, s'ka dit, për i ka marë një parqara, për i ka pështil, ja ka shtin gjep me këzuat, që i ka prur lajmë të mirë. Ka dit mirësi. A, u shumë kësha shtes, shumë majrë, edhe? Në majtë për të majrë, shkoj, i pale me ndërë, usat. Gëzoje me diska, dhe më sjelu mirë me to, për një prej këti hadith i kuptot, edhe kur ti është hidhrut, të sjelësh me mirësi. Në këtë hadith, kuptohet të ti dhronë t'i kushrujnë në Zotë. Shash pra i dhronë mu në filon haqia. Kur t'vjel këtoj, kejt keqin e jam garku taj, e shprazi kamionin t'i ki. Dhe dhe qërë haki ka, mirë, qërë haki ka ndaj me një. Përse unë atë e randoj? Dhe dhe edhe kur t'jesh në i dhrim, të jesh me, të sjelësh me mirësi. Dhe dhe nëse ja këthen me mirësi, jo të dolish jash kufimve, që nuk ka hi e ti si besimtar. Po ashtu edhe kur t'ja nxeri shpirtin dikujt, me mirësi. Dikujt t'a ojnë shama. Gajtë dhe për ashtë, kujmë janë nxerë shpirtin se jepte. Jo, dhe dhe gjdo sen që ka shpirt, ke njeri, e në njerit për i ka dhe nxerë shpirtin, më na jarë duhet, a këtanë. Duhet, dhe t'janë regla në dinin Allah subhanahu wa ta'ala, po edhe baktive, kafshve, dhe dhe duhet me pas, kujdes. Se ne edina hadithin e pengamerit alej sratu wa salam, që nuk lejo dherë dhe të gjaki njerit për vetë se na, tre rast, apo? Nëse në lefeje, nëse bon zina, e kështu me radhë, nëse e vret dikam. Që njoni qërët e vret dikam, që është normal, në këtë smuj me bon, përshak se nuk ka shëriat, nuk ka regla, dhe dhe nuk në praktikot fjale Allah, dini Allah, sistemi Allah, e vret në gjithë shkon, burkjev një dhe të mjerët, dhe e ladajt për të majrë, usat. A me pas shëriat e ekzekutohet, kur të ekzekutohet, do të ekzekutohet me mirësi.
Ha? Jo me lidhë, a kima ka vra vllajin, lidhësh edhe murit. Njoni tim shon sakic, ka gishat e komos. Ai qetri ka veshi, ai qetri ka durrët, ka krat. E ta më ka, kjo nuk është dinin Allah subhanahu wa taala. Thot me mirësi, që na ka mësue pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Po ashtu, do të ketë edhe kafshës për ta thërë kafshën, ta thërë në me mirësi. E këto hadithi që ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nëse vritni e kanë, e vritni me mirësi. Nëse e therni me mirësi. Do të thot për këto hadithit në kupton që në mëson njeve dini Allah subhanahu wa taala krejt edukat, krejt regula, jo që shë në kondot njeve ne me praktiku fejnë Allah subhanahu wa taala. Mun ka i dhru dikush ti mshoj gjën e gjatë si të kam mundësi. Jo, por du të marsh dhe të shkojsh për mbas parimeve dinit Allah subhanahu wa taala. Do të thotë për këtë hadith që pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka kërkuar prej njeriu që kur ta mit në kënd, ta mitje me mirësi dhe me ato mjetet të cilët janë të lejushme në dinin e Allahut subhanahu wa taala. Se mirësia e Allahut është ndarshëm, Allahu subhanahu wa taala e ka ngrit në shkallë. Allahu subhanahu wa taala ka përmend për mirësinë ajete në Kur'anin. Allahu thot në Kur'an: Wallahu yuhibbu al-muhsinin. Allahu i don bamirësit, ata që bëjnë mirë. A pak është doja Allah subhanahu wa taala? Nëse don Allahu, është kri krejt dynjoja. Baron nëse don Allah subhanahu wa taala. Allahu thot, Wallahu yuhibbu al-muhsinin. Allahu i don njerëzit mirë, Allahu i don bamirësit. Në jetë tjetër Allah subhanahu wa taala thot: Inna Allaha ma'alladhina taqaw walladhina hum muhsinun. Allah është me ato të cilët kanë pas frikë Allah subhanahu wa ta'ala dhe me ato të cilët bajnë vejpra të mira, janë bëmirësa. Allah është me ti, Allah për dojka kur ti është bëmirës, Allah o kona me ti. Sa njerëzi janë të dunjohës, thot që janë me ti, ha? Thot unë e punoj filon ministri, ja? Na i sendë bën ma cërcë, unë të asusi punën. Ta i bën cërcë, a një dostapën. Abo? Bën taj cërcë sa duhësh ataj. Kur të ta qeli aj telefonin, puna jo të ka marë fund. Dhët, a peshe? Allah subhanahu wa ta'ala la ju khliful mi'ad. Allah se thonë besën. Për këtë vlov jenë bështetja Allah subhanahu wa ta'ala. Trekoj ke një hoqë të ishën në aeroplan të u këthije në një biznisman. E në vetë, a kje ty për trekti, thotë që kanë ty, a kje, thotë, a unë e platë. Thotë, po qysh kime ka lucarinë dhe të kanë një të madhë, dhe kuptonë. Oj, kje hoqë, thotë, ma i madhë është Allah, i lenë aj. O, ti, unë vesh ato aj të tartë, aj, vjen në aeroport, në shkrimin, kush guzonë mi prekë, qashtu e bajnë? Ma në fukarove, në vencarinë, në gjegin, se për ato të mdojnë. Ti shkje për stratat vetë, se në vesh një shpi, aj tre mujnë punë, që është një palate, ka që minë njerë një rëtë, një vend, do kundë matë mira, kuptan. A dhe të kupës dhipna, ato të sarinartë të ndalin, ki tapë telefonin, se e një fatë madhi, vërëtska, kune ngre një zo qeter, thot, ej, ku është babi? Thot, babi në kina shtajnë dhe e sot, ka shku e generali, ki shku, ki shdek. I kjo gjithë, thot, atë thash i lidhu me atë madhin, e i madhë është Allah subhanahu wa ta'ala, nuk janë njerëzit o lezër të ndërshën të mdoj, po është Allah subhanahu wa ta'ala. Po është Allah subhanahu wa ta'ala ka të regu në Kur'an, se bamirëzve, njerëzive të cilën mirë, që bëjnë mirë, Allah asë nuk ja mungon, nuk ja pakon shpërblimin, asë që ja hum veprën. Allah thëtë në Kur'an, inna ledhina amen wa amilu salihati, inna la nudiu ajra, men ahsana amela. Ato të cilë besuan Allah dhe bon të vepra të mira, ne nuk ja hum në ati shpërblimin, asë vepra të mira që i ka bon. Së ti humbë Allah subhanahu wa ta'ala. Qëka të bëjsh mirë, është të regjistrume. Qëka është e keqe, e ke bo ketë, s'ke bo të ube, është të regjistrume. Për ketë qdo herë, duhet të vrapojsh në vepra të mira. Nësë ndonë në dhe shikojmë, ulemant e usulit dhe fikhot, shumica ulemantve të usulit dhe fikhot, ata kanë shkue se në Kur'an, kur ka ardhë, është obligu, dhe të është vajib, duhet e ke obligim me bo mirë. Se Allah subhanahu wa ta'ala thot Kur'an: Ja ju alladhina amanu kutiba alaykum siyam. O ju të cilën keni besu, ju ka bo obligim. Kutiba, thot, është të bo obligim Ramazani, do me kje pa tjetër. Ashtu si ju është bo ati e para jush. Po ashtu Allah subhanahu wa ta'ala, wa ahsinu inna Allah ju hibbul muhsinin. Thot, bo një vepra të mira, sa Allah i do bëmirësi. Thot, urdhër, bo një vepra, thot, je urdhru me bo mirë.
je urdhnu mos jel mirë, dhe thot në çdo sen. Po ashtu Allah subhanahu wa ta'ala thot në Kur'an, inna Allah ja emuru bil adli wal ihsan, Allah urdhën me drejtësi, drejtësi dhe mirësi. Urdhër prej Allah subhanahu wa ta'ala. Në këtë hadith që ka thonë pejgamberi alayhi salatu wa salam, thot le ta sprehë thikën e vet. A është vajib apo jo? Le ta sprehë do të thikën e vet, le ta përgatitje kafshën e vet sa më shpejt, le ta thjeresh sa më shpejt. Do të thot ihsan obligim, do të thon, jesh obligu, do të thon, do të thot se ndajherë është vajib. Vajib mos jel mirë, ndajherë është mustahab, vjen në shprehje obligim, ama është mustahab. Kurse këtu është mustahab, Allah zër të ndërshëm. Prej vajibeve të cilët është Allah subhanahu wa ta'ala, kur ka përësit në Kur'an, thot wa wasajna al ihsana bi walideje husna, thot ne e kemi obligu, e kemi urdhru që të sjellët mirë me prindit e vetë. Këtu e ki obligim, ti e ki obligim mundal prej gjunaheve, e ki obligim me i bo urdhrat e Allah subhanahu wa ta'ala. Dë thot të sjellësh mirë lenëse me prindrit, po të sjellësh mirë edhe çka tham me kafshët, të sjellësh mirë edhe me bimët. Me bimët mirë mos sjellësh. Pashallaj me lulën çish ka mos sjell mirë. Lulën bimën, jo në jemën. Ha? Me një saksi çish morë me lulën saksi mos sjell mirë. Çish morë me barrin e xhamis mos sjell mirë. Ai në moment pashallaj. Po morë, nuk shkon të ulesh, nuk shkon të ashkullish me komati, nuk shkon të cilësh keqë, nuk jave që britin, i qetë ujë, kujdesësht, e shti saksin mrenda, dimit më stëthat, a nuk o mirësi kjo? Mirësi me? Edhe me bim të vlezë të ndërshëm. Dhët mirësi në gjdo sen, mirësi edhe me drunin, mës të aprejsh pa nevoj, mës të i gjuj shkokat, fritët pa nevoj, pse se të kalut Allah, të kam suhe për nga meri, sallallahu aleyhi wasallam. Në këtë hadith, Allah së të ndërshëm, asë normal prej mirësive, dikush të të pëmirë, oqë, a është mirësi me gurzu me gur, apo thëmë mirësi, e aj që i bon zina është i mardu, e gurzot me gur. A është mirësi kjo, është me mendën mirë, e kjo prej mirësis është me e gërzue. Se Allah subhanahu wa ta'ala të ka porosit me e gërzu. Allah subhanahu wa ta'ala të ka porosit me e gërzu. Atë që të ka porosit Allah, qatë kemi e bon se Allah subhanahu wa ta'ala të porosit të urdhënon, edhe ti duhet të bësh atë, ashtu si të kam supe nga meri alaihi salatu wa salam. Thamë mirësi është të sjellësh edhe me kafshët, pasi që ka hadithi të bëjë edhe me çështjen e kafshëve. Prej mirësisë çysh, thot prej mirësisë është të vlesë të ndërshëm që kafshën të cilën don me therti, mos ta mash ta vesh në shënjestër. Pejgamberi alayhi salatu wasalam thot la'ana e ka mallkuar atë njeri i cili e merr një sen që ka shpirt për shënjestër. Për shembull, do lopën e çetataj nishan. Një zok në kafeso e qëtë nishan. Dhe të gjdo sen që e merë për nishan, dhe të me vrajt apo me thirë, nuk lejohet në dinin Allahut subhanahu wa ta'ala, se është i mallkuar ta njeri, përvec ato që fluturojnë në tjetër ashtë. Dhe të më ty e merë që ke mundësi me thirë, për e merë dhe e qëtë për me marë qëllim, për me mshua apo me thirë, nuk lejohet në dinin Allahut subhanahu wa ta'ala. Prej mirësis është të kafshës që njeriu të marë të sprehje mjetin e vetë, thikën e vetë, apo shpatën e vetë, e cila ka për të therë atë kafshë. Prej mirësis të dinit Allah, subhanahu wa ta'ala, ashtë që me pregadit dhe me therë, sa ma shpet, kafshën, jo me evnue, po ashtu prej mirësis, ashtë Allah e së të ndërshëm, që thikët që kime therë atë kafshën, mos të shoj kafsha para kohë. Dhe thotë që tjetë e thika sa, në momentin vetëm kur t'ja vesh thit me e pa kafshë, ose mësme mujt me e pa. Prej mirësis është edhe pashtu që t'ja pish uj kafshës para se me e therë. Pashtu e pens t'a është prej mirësis, ashtë që me kafshën të cilën ke me therë, t'a marish nga dal me butësi. Ashtë një hadithi për nga mërë të lejtë sratu, po hadithi është i dobet. Për dobi, se ka të bëjmë e hadithin mirësis. E ka pa për nga mërë i sallallahu që e transmiton Ebi Saidi, këtë hadith thot, për nga meri Alesa kaloj nga një njeri i cili ja kish kap një dele për veshi. Dele për veshi ta e krefke me e therë. Për veshi, ja? Me kre dikon për veshi, pak është, në e ke nënshmu, e ke... A, thot për nga meri së lësam, kure paj që e krefke për veshi me që me therë, për nga meri Alesa, a nuk është më mirë ti që kapish për qafën, kështu për qafën dhe ta qesh ku kemi e therë?
Hadithi është i dobë, për ja vlen, do thotë që do të sjellësh mirë edhe me kafshën. Jo me krah zhak, e kështu po të sjellësh mirësi. Se thotë Rabia, rahimullah, prej mirësisë të therrjes është që mos ta therrje kafshën para kafshës tjetër të cila është duke parë. Zotë me mi dele me therë, a e dele tjetër, shet duke e therë ketë, nuk në regull kjo. Nuk është prej edukatës. Thot Imam Ahmedi Rahimullah, thot mirët kafsha, Imam Ahmed bin Hanbeli, thot me buci nga dal gadal, fqehet thot thika prej kafshës dhe nuk i tregohet përveç momentin e therjes. Kurse, transmetohet një transmetim, nga Ibn Sabati thot që kafshët nuk e një kërkan tjetër përveç Allahu subhanahu wa ta'ala. Edhe friga të kafshët, kafshët e njohin Allahun edhe kanë frikë prej vdekjes. Subhanallah. Kafshët e njohin Allahun dhe kanë frikë prej vdekjes. Pra mendojni marë njerëzit që kanë dysi, ment, logikan, analiza, qameta, kupton, kur dolen lajme, 100 analiza pas lajmeve t'i banë. Kur ti të quh falë, e, thot, si jam për t'u falë. E disë frikët për Allah subhanahu wa ta'ala. Nuk ka dërtë Allah subhanahu wa ta'ala. Dhe thot, kafshë si kafshë, ku e kanë cekë Ahmed bin Hanbeli, këto që më ufqerë thika, kështu më ratë, tregon shepshiri, thot, është një sen të qudishme, thot, që ka ndohet me një zaman, një mbret të konë një princ, i ka thonë njani, thot, më ka tregu këtë njëri cili i besoj, e ka thonë që i mi prej dy savën, e ka thira i princi, a i mbreti, që ti prej dy savën, edhe thot, ka marë, i ka thirë dy savën para dhenve tjera, një tuf me dhen, tu i prej, thot, pas taj e më angazhu me diçka tjetër, ka dalë me krinë e puna, se di, u ka këthi shpejt, kur u ka këthi e ka kërku thikën atë mjetin që i ka thirë dhen, nuk ashtë, pas taj u thot aty vetë që kanë konë atë, thot, cili ma kini fqe thikën, O të vëllohës të kemi fqenë eje. Jo, ju ma kini fqenë thikën e kështu më radhë ngritën zonët dhe përleshën dërmez veti. Një njeri prej larki shikon këto qka përbajnë. Edhe ju afrod nga dalë, thotë qka keni ju? Thotë ma kam fqenë thikën këto. Thotë s'ta kam fqenë thikën këto. Thotë qa delën e peshe qa ti qka është? Thotë po? Thotë qa e delja kur ke dalë ti ka shkuj ka marrë me gojën e saj. Thikën dhe ta ka gjujtë filon bunari. Ato ndalën që ditën. A i princi ati i thot njënit zbrit në bunar. Vërteton për e kse fjale. Kur ka zbrit në bunar e kanë gjithë thike në asoj që i ka preja të dhenë në bunar. Pas ta ju ka shuk fesati. Dë thot kafsha si kaf, delja si dele, se ne ka qëndru ket. Para mendo, i është dhim shosja vet apo fisi i kabilis e vet. Para mendo, musliman të vritën, pritën dhe kanë najfaj ato që i kanë mojë. Par që ata këto një opën që shtu. A udhu billa. Dhe të vritën, pritën musliman të ruzin të kësor, në herë nuk qatë dorët nga qilë, dhe të ja, rap, gëzoj beshët të musliman, e pju rahati që shjena në rahati. Kafshë si kafshë, është mundue me pament të saj, dhe të është mundue të marë të mbroje fisin e vetë, dhe thonë prej baktive. Allah së të ndërshëm, normal prej regullave të therës, pas jena këtu në këtë hadith ka të boje me këtë, pra edhe në të therës ashtë që t'i pritet do të delës kafshës dy damart, t'i pritet gërklani, apo që e shko në shqimi, edhe kanali i frimarjes. Këto të katërsenet duen t'i prehen kafshës. Po ashtu Allah së të ndërshëm, do të thot i Imam Nevoiu, për kafshën të cilat therët të ashtë që të therët të rëzohet kafshën në anën e majtë, dhe të në anën e majtë të rëzohet, që ti me dorën e majtë me ambajt kokën kafshës, me dorën e djathë, me e therë. Ti është dhe të lajës të ndeshëm reglat të cilat duhet njeriu që ti praktikojnë në kafshë. Dhe në cësi duhet të therët, për këtë pejgamberi a.s. në kam sua lajës të ndeshë në hadith, hadith i vogël për shumë, dhe me thonjë të madhe. Po ashtu ashtë prej reglave të kafshës, është që të kthehet ka kiblia Allahut të ndershëm. Ne kam mësuar këtë hadith për nga meri alehi salatu o salam, që ti si duhet cilësh kur t'jesh mbi dikant. Se ne kush kur bëti madhë vëllat shkelin, e ki po këto që vritartë, të prapt janë, s'nin mo, njoni të regojë dhe dhe kam pas një nip, tha vinë ke marë lujke, sa eru ka pëshur dhe më prenin tanë, tha bo minister. Këtë rast i vërtet është. Tha ku për e shon një pinte minister të spitali shtetit, a i thot që shtu?
qytetit. Tha, kur për shodha unë, o, do, o, ne i pëkuje. Ate, sa e na i ka unë është, ta këton. O, ne, tha, të nga rekna të të rëprojë vetë ma në gjitën. Rrutë, tha, në gjitën, ka dalbe se një pijep, dojbë ka. Tha, hitë së më këshiri, o, hoqë, tha, ishboj i mafë. E dhe thotë, subhanallah, në këtë hadith, për nga meri a.s. në kam su qishë musjedh ti kur t'jesh në bajdikan. Realitet, kur ta kishtë ti këndor, e kishtë ti kafshën, qka dush i ban, e shpon pak, a jek cen, a këtan, më shmi e preveshën, qka dush i ban, a? Nuk prish pun, se jem bitar, e këtot, qëritar kur t'jesh në mi, edhe të shpojnë, edhe të ngucin ka pak, edhe qka du t'i dhut, se jarë funda, s'ka kje me baje, nuk e mundësi. E përket për nga meri a.s. në kam su neve o lezer, se si duhet të siel në kur t'jena në bidikan, qish duhet më usiel mirë, edhe të se për islamit është më usiel mirë, edhe me ati cili është, kur këtë i shtetë islam, o lasë të ndërshëm, ato që rinë nën muslimant, ato jo muslimant, jo besimtar, ju thonë dhimi, ato paguin të atim, por esi paguin shtetit islam, edhe zgudzon me prek dikush gjokin e tyre, ju ruhet pasuria e tyre, ajo është dhimi, në kam su që edhe me to qish duhet më usiel, përvec se nëse thejnë besën, traftojnë, për në kam su edhe me atë që jenë luft qish më usiel, ke kontrata në kone luftës, ke në luft, nuk e thënë kontratën. Tërisa prej musliman, këto ditë të thotë, që bon luftët mes muslimanve, jo muslimanve, në shumë troje të muslimanve, para mendo, kanë bo sulm ushtarët palejnë e komandantit, në gjari e vërtet, e tashme, vitet e fundit, 5-6 vitet e fundit, ka dëgju komandanti që kanë sulmu filan vendi, ja u kanë marë në armatim me krejt. Ja u ka qu ushtarët i ka qu me i këthi krejt, edhe mu të rek pjati vendit. Ka thonë se ne kina pas kontratë mësë mi sulmue. Kjo është prej islamit, o burra. Prej mirësis dinit Allah subhanahu wa taala. Ka praktiku islamin dhe sunetin e pejgamberit alayhis salam në kohët më të vështira, kur ti e sulmon dikant, e nënshmon, e shti ndërkom, ja merr armatimin, ja merr pasurinë krejt. E jo të është, do të tërhiqesh nëse keni gabue. Keni thije bejs kontratën që kemi pas. Kjo është islam, o vllazën. Sot mos do të luftojmë, mos do të shtishin hormonda se një dinar s'ta kthem prapa, por ka dëshmë treguese ne praktikojmë islam. Kështu në kam su për nga meri a.s. dhe ne kështu veprojmë Allah zë të ndeshëm. Prej dobive të këti hadithit për nga meri a.s. ko shumë dobi hadithi, por të të mshëm si shpet. Prej dobive të këti hadithit që ka këtot, në mëson se davetgjia, njëri që ka thret në dinin Allah subhanu wa ta'ala, që të jet i but dhe të jet i mirësjel me njerëzit tjerë. Që ka të bënd davet? Allah subhanu wa ta'ala vetëm në tre... Në 3-4 vende në Kur'an ka porosit për nga meri a.s. dhe Allah subhanahu wa ta'ala vrashtësi, ashpërsi me kalzue, vesh prej diloje grupeve të njerëzive, ndaj qafirave dhe munafikave. Në surët Taube, ajeti 123, edhe ajeti 73 në Taube, surët Tahrim, ajeti 9, edhe surët Nur, ajeti 2. Në këto 4 ajete ka porosit Allah vrashtësi dhe një kryesës që janë dy loje, munafika dhe qafira. Për ndryshe, zgudzan. Ja, e dyta dobija e ditë Allah së të ndërshëm, anë që duhet njeriu të jetë i sjellshëm, mirësjellje të ketë me njerëzit tjerë. Do thotë, kur ti takon vëllezërit musliman, me u bustjesh. A bustjesha vëtire në vëllavit tënë, është sadaka. Bustjesha, me u bustjesh vëllavit tënë, atë që njevë, adhe atë që se njevë. I bëstjeshës, që ka dërë që i bëstjeshës? Salamu alikum. Ha? Ska dërë, s'ku shtonë kur gjonë, si e papare? Papare është bëstjeshëja. Salamu alikum. Po të Allah, që kikë pashallaj, pi kam njofti, e këtar. Ani, një, dy, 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 bëstjeshës. Merë shpërblim të Allah, subhanu. Qka të kushtonë me këshë njërë në këshë? Ha? A, qka bone, hajta, tu tuta ja? A, për kundra zinë, nësi bëstjeshës, ja merë zemrën ati, dhaj, ka një qëvarë simpatien dhe i tejer. Prej mirësjel është kur folje dikush talone, e, po ve lajmë, po me poj, qëtëri, e, po që e kishtë thonë, a? Po ka delë me sunë se sosa, a prit të kriju në qashë. A i filhala, këtën, ta more medaljen, a këtën. Ti a ka të njësit në esen, a i e sosën, a këtën. Jo, nuk unë regullë, dëgjoje, në të asyës e fjallën në qashë, edhe po ashtu allës të ndërshëm, edhe kur mëndosh, ti e premesosh gabimet e vëllazdoj me mirësi. Jo, me titurë, a këtën, po me mirësi, me sjellje të mirë edhe me edukat. Pashtu prej dobive të këtij hadithi të pejgamberit alayhis salam, është që të sjellësh mirë përgjithësi me gjithë njerëzit në vend çati me ato të cilët janë më të vjetër në moshë.
Do thot mos sjell mirë me ta. Po ashtu prej dobive të këtij hadith pejgamberit alayhi salatu wasalam, ashta që të sjellësh mirë me muslimant, të shërbesh muslimant, të ofrish interesat e tyre që kanë, të ndihmosh nëse ka nevojë, të ndihmosh për diçka, të ndërmjetësosh te ndajkush që ke mundësi me ndërmjetësuti dhe me ja lecuë vllavit tan, edhe në vend që anti, që ndihmosh njerëzit me mësua akiden e ehlusunetit dhe xhamatit, dhe të kesh kujdes të rrush xhamatin, mos të bën bidate dhe në palavra në senda që s'ka thonë Allah dhe pejgamberi alayhi salatu wasalam, me këshill, me urtësi, të kesh miqësi, dashni me gjithë besimtarët, me gjithë musliman, por si cila ka gradën e vet. Me dikant ke afërsi dhe miqësi më shumë se sa me dikant, dhe në varët kush është dhe çish është, dhe t'ju ndihmosh muslimanëve çdo sulm dhe çdo sulm, do të thotë kur thot sulm, mos mendoj dikush vetëm me to apo me tenka, me ballona. Çdo sulm çka bota, ndash me fjalë, ndash me gjymtyr, ndash materialisht, ndash fizikisht, ndash shtarikisht, çish ke te çdo sulm që ti të ndjendet që vëllezërit tuaj muslimanëve të mundohesh që ambrosh atë sulm që ja bën. Në pika të shkurta di cekje dysa, edhe dysa mesele kupton për këti hadithit për nga merit alehi salatu wa salam. Thot në thjerin e Allah së të ndërshëm janë katër kushte që ka bëhon. Në thjerin janë katër kushte. E para është thjerja, një, e dita mjeti i thjerjes, e treta ajo që thjerët edhe aj që thjerët, kasapi. E thot thjerja Allah së të ndërshëm ashtë duhet të jetë në qafë që shtash. E thjerme duhet të jetë në qafë, të therët për Allah subhanahu wa ta'ala. Dy, mjeti i therës. Mjeti i therës është, do thot të jetë thika për shpat, apo sem që e pret qafën e kafshës. Nuk o përazia është pi bakri, api pi qeliki, apo prej alumini. Dhe në të jetë mjeti që e therë. Edhe njëtë këtu ka vërreti normal të ndonë në pak, te qështja e gjuetis. Qështja e gjuetis, për shemëllë ti ka atë zogin, qështë me zona që me therë. Udhon, e gjun me arë. Arma e cila e dëpërton dhe ja që të gjakin. Do të lejohet me gjujt atë shpens që nuk ka mundësi ta kapish. Me ngarenti me kap ka prallin dhe zndalet. A përta më përti i gjun, pas të shkone, e therë. Do të thot që atë që ke mundësi me kap me zonë e therën. Jo, nuk e gjun me push. E dyta është, lejo të hahët mishi asaj që therë dhe ja nëzirë gjakun. Dhe të therë dhe ja nëzirë gjakun. Dhe e pretë, anë i thikë dvogëllat ma dhe krisë, sori e pretë dhe ja nëzirë gjakun dhe lejo hët. E therë mja, e therë ta është, dhe të prej baktive kashve, dhenve, deveve, kalit. A dhe mishi kalit hahët. Kjo është, dhe të lejo hët me ongër, por nuk e kam parafru e ulemant kur të të në kone luftës, për shkak se të shërben kali në luftë, se majoris ngan, pra pataj, a kali jo të shërben edhe udhën e shenatën edhe të dëgjon, pulat e shpenzit e këshumë rastë. Nuk lejon të hatë, të thotë mishi i tyre të therët, si derri, si qeni, si maca, gjithë e gërsina qka janë, dhe ato të cilët janë me thoj, si shqiponja, si sokoli, qka janë të, të thotë që kanë thoj, të gata, të thotë nuk lejohën këto të pritën dhe të hahën. Dhe thamë Allah së të ndërshëm ashtë prej mjeteve të cilët ashtë, du thot, aj që e therë, dhe aj që e therë ka kushte, jo kush mbroje me e therë, dhe mas pari të jetë musliman, të jetë i menqut, ha e therë me çdo muslimanit, nëse e në pëse o gjënaqarë. Por unë lemon të ka ndalë, ka thonë, nëse nuk e falë namazin, këtu është meselja. Për shembull, njëri e pret, një muzata po një lovë, ama nuk e falë namazin. Dysa prej ulemonve ka thonë, nëse thot musliman, edhe se falë namazin, aj mishja të i sahat. Mishja ti nuk hahat. Pse se dysa prej ulemonve kanë dy mendime, se aj që se falë namazin, nuk është musliman. Edhe nuk hahat mishja ti. E dysa ka thonë, jo është musliman. E krisur e ti varë ta shishe, konsideran. Dhe thot, nëse është, dhe thot që, dhe duhet me pas kujdes. Po ashtu, dhe thot të, lejohet të hahet edhe mishi i nëse e therë një kafsh gruja. Është një grue, e therë kafshë, lejohet. Se kone pengamerit e Alisansam e ka therë një grue një dele dhe pengamerit Salonsam e ka angru shqimin dhe nuk e ka ndalue. Do të lejohet që të therë gruja kafshën dhe lejohet të hahet edhe nëse është në mujën e sajtë dhe administracionet, nuk prish pun e therë kafshën nuk ka drejt. Pirë, nëse është një grue muslimone në një krishtere,
Çka bëhet? I jepet përparësi muslimanës dhe e therë muslimonja dhe bëhet bismillah të e therëve para se me therë kashën, bëhet bismillah edhe nuk ka nevoj me që salavat mbi pejgamberin alejhi salatu wasalam. Këto vëllezër të ndershëm ishin në pika të shkurta dobit dhe shpjegimi i këtij hadith pejgamberit alayhi salatu wasalam, me që Sulejman të dinë të Allah të kanë shpjeguar ala ma shumë, ala ma gjan, e trek derse, e katër derse, por thotë që me shkurtue në pika të shkurta me marr atë dobin që na duhet neve. Lusë Allah subhanahu wa ta'ala që Allahu mas pari të më japë dobi mum e pastaj tjerve. Lusë Allah subhanahu wa ta'ala që Allahu që shpërblen me gjenet të firdos për konë që e kini nda, sakrificën që e kini ba, se ndoshta së cili për ju mujnë ke me shku dikont apo mujnë ke me dalë me shku musafir, por kja është që ju jetë për në ahirat, kurse vej pra tjera janë në dënjoj shpërblen dhe mbarojnë, kurse ketë e kini dobin ma të madhe që dhe të gjënit Allah subhanu wa ta'ala. Lusë Allah subhanu wa ta'ala që Allah gjithë dhe të në bashkon në gjennet të firdos me pengamert të Allah dhe me njerëzit e mirë, dhe lusë Allah subhanu wa ta'ala që Allah që ndimon muslimanve kudo që janë dhe kombët të jafërcan dhe me fitore inshallah sa ma shpeti këzon. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ish problem.